Jemi rikthyer pas interpretimit të Reas dhe pas xhiros me motor me zy shefëm. Mirë se erdhe në program. Faleminderit që je tek si unë. Nuk e di si isha si pasagjer. Ti zakonisht ulton vetëm. Po, përgjithsisht ulton vetëm. Por sot e bërë një tolerancë dhe hajde mal po të marr me vete dhe bëm një mini xhiro të vogël me Evën që motorin e ka një dashuri të madhe të vogël që do e kuptojmë gjatë rrugës. Por adrenalinën, sportet ekstreme, me sa duket janë të tuat. Ndjesia e parë është një zënjush me një motor që merë malet e gjdo hapsirë shqiptare ti e çmendur, apo kështu ke qenë gjithmonë? Kështu kam qenë gjithmonë, thjesht tani po e marrin vesh edhe të tjerët edhe më shumë njerëz se kështu kam qenë gjithmonë. Pasioni... Nga ka nisur kjo pasion që në Shqipëri është identifikuar si gjithmonë i çunave, i meshkëve, i burrave? Mendoj se edhe më gjerë se sa në Shqipëri është i njohur si një pasion i meshkujve. Ka nisur në fakt nga influenca e një mikeshës time dhe më pas ka nisur nga vlera që doja t'i jepja kohës time, sepse siç e dim Tirana shumë e ngarkuar, trafiku dhe humbja e kohës në trafik ishte mjaftueshëm arsye për të gjetur një mënyrë alternative. Kështu që sa vite u bën që ti ulton me bishën tënde, do thonin çunat, nuk e di si thoni u gocat, po... Bish, është një bishë e vërtet. Është një bishë e vërtet. U bën 3 vite dhe paralelisht do thot 3 vite që unë jam pa makinë. E ke braktisur makinën, sepse po, trafiku ne tam është një çmendur në Tiranë, por... Bëra një zëvëndësim, edhe për të gjitha arsyet logike dhe praktike, unë zëvëndsova motorin, makinën me motor dhe nuk kam ndërmend që të kthehem pas prap duke marrë një makinë. Për pra, ty tani të bie telefonit të gjithë, të thonë, Eva më merë dhe mua se o të shmënda. Eva më qo të insenjishi, mua me Evën të insenjishi, se nuk ja dalim dot me trafikun, po... Po, për mishë të ngusht është një opcion. Më shakao, nuk të bie në qafta, kesh pak, po e sigurt, nuk të marrë në telefon. Nëse sot i e ndjeri sigurt, mundet më biesh në qafë. Sepse ky për te menaxhimit të trafikut ka qenë një ngacmim që ti ke pasur që e vogël adrenalina si e rritur në shtëpinë tënde me këtë adrenalin që nuk të mban vend i vend, thuhet. Në fakt, fillimisht unë kam pas mësuar bicikletën, e më pas motorin me babin, edhe ka qenë një moment që kemi qenë në buzë një kanali dhe babi më thotë, "Mbaje një sekond sa të dalun dhe do të të ndihmoj që ti japësh ti." Dhe motori ishte i ndezur dhe ndërkohë që e mbaj unë nuk e dija se ishte gazi dhe unë bashkë me motorin ram në një kanal. Dhe më ram në kanalin kulluës që ishte aty në gjithë. Sa me qefe thua tani, po patë në dëmtime? Atër ishte pak sa dhimshme nga këmbët. Kishte pak dhimshme nga këmbët. Më shumë i dhim të zemra babi tim për mua se sa mua. Normale, se besoj ka që një moment ankthe o bo çfarë ndodhe. Po ishte pak ankthioze, se ishte një gjë pa pritur, se më kërkoj thjesht që ta mbaja dhe thjesht i dhash gaz pa kuptuar, se nuk e dija ku ishte gazi, ku ishte frena, po bëja paralizimin me bicikletën. Dhe në këtë moment kur ti nuk dieta menaxhoje mirë si një amatore e vogël, zakonisht ata që kanë pasur incidente kanë thënë unë nuk e provoj më kurrë. Pse nuk u të roqe ti, apo çfarë ndjesie të brendshme ndjeve për të thënë që kjo bisha do jetë një nga mikeshat e mia të përditshmërisë? Do me thënë, mendon që është ADN, karakter, ti gjithmonë njeriu i sfidave, guxon për më shumë, nuk trëmbesh. Nga të kemi më origjinë ty në? Nga Librazhdi. Nga Librazhdi, mirë, mirë, nga Librazhdi. Nga hotolisti i Librazhdit. Okej. Atëherë, fillimisht ka një hapësirë kohë shumë të madhe nga hera e parë që unë provova të mësoja motorin dhe që nuk e mësova dot, deri në periudhën që unë vendosa të merrej një motor që ishte para 3 vitesh. Dhe për para 3 vitesh ishte shumë spontane, thjesht hipa një motor dhe nuk rash dhe kështu konfirmova me veten time që unë mund t'i jap motorit edhe vazhdova që t'kisha motor dhe nuk e lash më. Kështu që kjo ishte se si filloj motori. Pastaj për çështje sfidash, është le të themi deri diku në ADN, do më thënë në sensin që babi im për shumbull e ka mësuar makinën në një mosh 53 vjeç, 54 vjeç, do më thënë e ka mësuar shumë vonë, kështu që unë kam mësuar diçka tjetër vonë, por gjithmonë në kërkim të një pasioni të ri, në kërkim të një gjëje të re për të bërë që më jep kënaqësi. Më pëlqen shpirti jot i aventurës, e pasherë e shohim në ekran edhe foto të ultimeve të tua spontane, të qefit, të plazhit, turizmit dhe jo vetëm.
ka momente kur ti për shembull je panikosur se diçka nuk ka shkuar mirë, nuk kanë punuar frenat, freksioni, ka diçka që të ka trembur, ke thënë Ermal, o Zot, unë dhe Zoti. Nëse ka një gjë që i kushtoj jashtëzakonisht shumë rëndësi, janë shërbimet. Është shumë rëndësishme që të ndihem me sigurt, unë dua të di që motori i ka të gjitha shërbimet më të mira dhe i ka të gjitha të rregullta, që është çdo gjë rregull. U trembën gocat e mia, ishte zhurma e motorit e Evës. Nuk ka asi gjë që nuk shkon si në studio. Kjo është më pak për në logara, për gjatë verës. Kështu që deri tani nuk ka patur, edhe sepse për mua motori është një pasion shumë i madh, por nuk i kalon ato limitet e shpejtësisë, edhe nuk i kalon ato limitet edhe praktike të manovrimit me motor. Sepse jemi këtu për të dhënë disa mesazhe të rëndësishme për te shakave dhe faktit që ne të dy jemi të ekranit e mund të bëjmë që duam në ekran, por është rëndësishme t'japi mesazhe të kujdesit për të mos kaluar limite. Pa. Sigurisht që aventurat janë aty, ultimet janë aty, por jeta është mbi të gjitha ajo që vlen. Mund të knaqesh edhe pa e tepruar, mund të shijosh fuqinë, zhurmën karakteristike pa e tepruar dhe pastaj të jetosh për vete dhe për të tjerët. Se fatkeqësisht ka shumë aksidente gjatë verës, ku shkak është shpejtësia dhe motori i keq menaxhueshëm. Dhe meqense jemi në këtë temë, unë jam shumë krenare të them që nuk kam pasur asnjë aksident. Po lëri këto tani, si s'ke pasur ti aksident, jo? Asnjë tani, akoma. Larg qof, mos paç. Kështu që ma përmend babi, ma përmend miq familjarët, ata u stepën, u trembën kur ti e morë seriozisht të gjën, pra kur ti te hipa për herë të parë, më pëlqeu siguria dhe doja të provoja. Nuk po flas për lëvizjen në Tiranë që është një menaxhim besoj për ty me sy mbyll, po flas edhe për ultimet në llogara, më të gjata. Janë ata me zëmër në dorë, kanë qenë në fillimet e tua me zëmër në dorë. Po kemi nisur çupën me motor. Jo. Un nuk e kam babin, por un jam shumë e sigurt se dashuria e babit tim më mbron çdo herë që un jam në motor. Sa i përket mamit edhe motrave të mia, mami nuk e ka ditur që unë do blija motor dhe mami im jeton në Greqi edhe në Shqipëri dhe vetëm kur ka ardhur e ka parë që unë kam pasur motor dhe është shokuar dhe është mërzitur dhe është rënditur shumë dhe më ka lënë një amanet dhe më thot gjithmonë që unë nuk dua ta di kur ti nisesh për diku, dua ta di vetëm kur ke arritur dhe të më marrësh. Dhe si meraku i prindit është si gjithmonë aty. Vjen mama nga Greqia, ka hequr vajza lekët më njën, po i ka hequr. Çka bërë, ka bërë motor. Ja, ja që bën goca. Dhe motori im shërben shumë mirë edhe për shopping, edhe për pazaret, për firmën time. Të lutem shumë, që që ajo e justifikon si blerje. Kemi një video mesaj të parin, ka disa ndëryrje miqë dhe jo vetë familjar, të shojmë se kush na flet tani, jepi regjia. Trusha. Doja të thoja vetëm që jam shumë krenare për ty, për absolutisht çdo gjë që ti ke bërë, bën dhe do vazhdosh të bësh në jetë. Unë jam mbështetja numër një e jotja dhe ti e di këtë gjë, edhe pse nga larg. Gjithmonë me zemër jam afër teja. Doja të t'jepja një mesazh shumë të shkurtër. Unë e di që ti do shumë motorrat, por mos harro limitin e shpejtësisë, mos harro që ka shumë njerëz në këtë botë që të duan. Vesh që të thonë për to, pavarësisht se unë jam numër një dhe ti e di. Të dua shumë, take care, always. Faleminderit. Nuk ka si motra, nuk ka si dashuria mes dy motrave, sytë të lotuar janë mesazhe dashurie dhe malli nostalgjie të gjitha bashkë besoj. Motra ime jeton në Gjermani, nuk jeton këtu edhe porositë e saj kanë edhe më shumë vlerë, peshojnë edhe më shumë vazhdimisht. Kujdesa, ta la me porosi, kujdes me shpejtësinë. Ajo e di që unë nuk jam e shpejtësisë, por gjithsesi ndonjëherë meraku bën të vetën. Meraku bën të vetën edhe është e kuptueshme. Meraku bën të vetën, ne kemi her pasere ndëryrje mes miqve, familjarve, njerëzve që i tum fort, ka nga ta që kanë thënë o do lësh motorin ose unë së të flasë, ka qenë një radikal fare, apo? Në fakt, jo, ka qenë kundërta, ka qenë efekti kundërt, ka pasur mikeshat mia të cilat kanë marrë motor nga ajo kënaqësia një xhiroje bashk apo nga mbase entuziazmi me cilin unë flas për motorin. Ka qenë e anasjellta. Me që po eksploron këtë botë, që ishte e burrave dhe është e burrave, ti the në nivel botror. Japim ne më mirë apo jeni dhe ju
aty afër me ne, apo jeni ju më mirë se ne? Ne jemi më të kujdesshme, dhe ne kujdesim edhe pranën estetike shumë. Mendoj se edhe djemt kujdesen shumë pranën estetike, por në një moment aktuar, si kur harrojnë të kujdesen pak për veten, të duan pak më shumë veten, kur japin ati gazit më tepër nga sa është limiti. Kështu që ne jemi më racionale me shpejtësinë, ndërsa ju jeni më iracional me adrenalinën që ndjeni kur jeni në motor. Po mund ta themi për ta kuptuar sa e kujdesshme është ajo, në këtë xhiron e vogël tu 3 sekonda doje shumë që të vendosnim. Po në fakt, sepse është shumë e rëndësishme për të që të jemi të sigurt, është shumë e rëndësishme për të qenë të sigurt, për të patur veshjen e duhur, për të patur helmetën, skafandrën. Helmetën normal, mos e heqim, mi thash, po jemi në televizion, nuk na ndodh gjë ku jo të lutem se do fillojnë ata trimat e tastierës, por i thash pa merak fare se është më se kuptueshme dhe është një diçka televizive. Por për të vlerësuar që e kisha me merak, siç kemi me merak tani ande nga regjia, nëse kemi prapë ndërhyrje, nëse kemi një tjetër video mesazh për Evën, ta shohim pa kush na vjen tani. Faleminderit, përshëndes. E di që fjalët nuk do të mjaftonin kur për të shprehur konsideratën që kam për ty. Kujtoj, kur kam njohur Evën, një zysh angliste për vajzën time të madhe, dhe tashmë është kthyer në një mikesh speciale për mua. Jam shumë krenare, Eva, të shoh, të kritesh hap pas hapi, dhe shoh të ty atë vajzën e ndrimtare të shëndruar në gruan që realizon ndrat e saj. Të uroj më të mirat e kësaj bote, we love you, Eva. Shumë faleminderit. Nëse ka diçka shumë të bukur, që është shumë njerëzore, por është shumë magjike, që puna që bëjmë më ka mundësuar të kuptoj, është se si njerëz të cilët ne i takojmë rastësisht, bëhen pjesë shumë e rëndësishme jetës sonë, dhe një moment shumë i shkurtër kthehet në një përjetësi, edhe Suela është ndër ato njerëz të cilën unë e vlerësoj shumë dhe është një mikesh shumë e dashur për mua për gjithmonë. Unë jam shumë e lumtur që ti ke pasuri njerëzore për rrethteje. A je gjykuar apo paragjykuar ndonjëherë një vajzë në motor, një vajzë që udhëton me motor, kryen shërbime, aventura, pushime? E ke ndonjë ndonjëherë stereotipin e motorit që nuk i shkon një zonjusha apo? Nuk e di se çfarë mund të ketë ndodhur jashtë skafandrës time, se kur vë skafandrën nuk dëgjoj gjë, dëgjoj muzikën time dhe nuk dëgjoj, por nga rrethi miqësor më shumë kam marr respekt e vlerësim për kurajon, sepse kërkon kurajë që të lëvizë gjatë kohës me motor, duke marr parasysh gjithmonë aspektet e sigurisë. Pyeta lidhur kjo edhe me profesionin tënd, sepse në video mesazhin e mikeshës tënde u përmend, ti po ashtu ndan jetën, pasionin me nxënësit, me studentët, mësuese, zysh Eva, unë e thash në nisje e gjuhës angleze, ti je në kontakt me ta çdo ditë, më trego pak për këtë dimension tëndin, se je shpejtësisë, po je edhe edukimit e marrëdhënies njerëzore të përditshme me ta. Është një pikë kontakti e identitetit tim si Eva me punën që unë bëj. Puna që unë bëj, unë jam mësuese gjuhës angleze, kam si përmarrjen time dhe punoj me fëmijët. Është shumë e rëndësishme të them që punoj me fëmijët, edhe për mua është thirrja që kam në jetë për të punuar me fëmijët, dashuria që kam për punën time dhe pasioni që kam për punën time. E, në këtë pikë, marrëdhënia që unë kam me fëmijët nuk është thjesht mësues dhe nxënës, sepse shpeshherë ata kthehen tek unë si mësuesja, jo si mësuesja atyre, por si një njeri afërt i besuar, një njeri që mund të ndajnë diçka më shumë se sa me një mik të ngushtë mund të kërkojnë një mendim. Që ne jemi një pjesë shumë e pandashme e jetës të njëri tjetrit dhe njëkohësisht për mua janë një pjesë e pandashme e jetës time dhe e identitetit tim sot dhe 15 vite. Geri nisi pak me pianën e ti magjike të luaj diçka, sepse e duar një melodi i shpirti, ka një dhuratë simbolike për të, ma si ne pak në studio, gocat e mia më ndihmojnë pak, Geri më ndihmon pak me muzikë, se dikush të ka xhanë, të do fort, e do shatë të tot edhe faleminderit. Kemi një moment për Evën, ka një tufë me lule për të, që i shkojnë me shumë dashuri dhe minjoje për kontributin e saj në mësimdhënje. Kjo është për ty. Shumë faleminderit. Shikoj njëherë, a të pëlqejnë, ja të vjen dhe Sara të ndjek pak, a ke ndonjë ndjesi se kush mund të fshihet pas asaj buqete?
Lulet janë shumë preferuarat e mia. Shtëpia ime është një kopsht botanik, ka më shumë lule sesa ka mobilje dhe hapësirë për mua për të jetuar. Dhe i dua shumë. Dua të mendoj se mund të jetë nga ndonjë nxënës, sepse jam mësuar që të marr lule nga nxënësit e mi me dhe pa arsye. Ja çfarë thuhet? Faleminderit shumë Geri. Në buqetën e bukur për ty, thuhet, është krenari dhe privilegj për mua të shprehem për rrugën e ndritur që ecëm bashk. Nuk di nëse ka profesion më të bukur se ti e madhja ti çereva. Gjurmët që lënë jetën time janë skalitur me dije, energji dhe shumë dashuri. Dua fort që të gjithë njerëzit që më rrethojnë të jenë modeli yt. Kujtimet, mësimet, dijet e mia i quaj si një libër të shkruar me shkronja të arta, të cilën do ta shfletoj shumë shpesh gjatë gjithë jetës time me shumë po shumë dashuri për Teacher Eva nga Elioni. Ka një histori shumë të bukur në raportin tuaj që unë dua ta ndash me publikun, është një histori emocionuese. Elioni është një nxënës shumë i veçantë për mua, nuk është thjesht një nxënës. Elioni ka qenë nxënësit e mi të parë në fakt, përpara si disa vitesh, ai pati një fatkesi në familjen e tij, ishte i vogël, ishte 10 vjeç, dhe ai humbi motrën e tij nga një smundje. Dhe në momentin që ndodhi ngjarja, familja e çoi tek të afërmit e tyre për të mos e patur në shtëpi, për të mos e patur në ato momente, dhe ai nuk e di se si u largua nga familja se si e gjeti momentin dhe erdhi që të më kërkonte mua tek puna, sepse ashtu e ndjeu dhe e mendoi ai. Dhe në këtë moment te masë të vështirë, ai arratiset dhe niset drejt teje. Dhe thjesht më kërkoi dhe thjesht më thirri, erdhi tek dera dhe më thirri pa ditur nëse do isha aty dhe kur dal që ta takoj, më thot motra ime, iku në botën tjetër, çfarë do bëj un tani? Aty kuptova se unë nuk isha thjesht mësuesja e Elionit dhe unë isha më shumë se sa aq për të isha një njeri shumë i dashur për të mbase në atë moment mund të t'i afroja përqafimin e familjarëve të ti dhe e përqafova shumë fort dhe i thash që nga ky moment unë jam motra jote madhe, unë nuk do t'a zëvëndsoj kur motrën tënde të vogël, por t'i ke përjetësisht një motër tënde të madhe. Dhe ne her pas here tani takohemi si një motër e madhe dhe si një vllaj i vogël dhe flasim për Elioni tani është në vit të parë në universitet, është një student, ne takohemi dhe flasim për gjëra motrash dhe vëllezërish. Flasim për pasionet, flasim për shkollën që ai do zgjidhte. Dhe flasim edhe për gjëra shumë të thjeshta që motra dhe vllai mund të flasin dhe për mua Elioni është një njeri shumë i shtrenjtë për gjithmonë. Fantastike fare. Një marrëdhënie jashtëzakonshme. Jam shumë i lumtur që ndaj mesazhe kaq të bukura jetësore në ekran. E përshëndesim dhe falenderojmë që erdhi në këtë buqet shumë të bukur, minjoje dhe dashurie në këto kohë vështira sociale që jetojmë. Minjoja na bën më të bukur e aq më tepër kur ndërtohen marrëdhënie kaq emocionale dhe të jashtëzakonshme. Por ti prap nuk je vetëm. O Zot, sa shumë e duan Zyshevën, shoqë Evën. Çfarë keni bër? Më ke shkatruar gjithë programin, Eva, për ta shfrenzionuar pak. Se kemi një tjetër surprizë për Evën. Hajde shohim pak. Atëse bëj kujdes me motorin të dua. Ky është nipi im, që është një rrezë e dielli në jetën tonë. Që mund ta themi publikisht, ishte lezeti programit sot. Ju lutem Sara, ma vendos edhe një herë. Se mund ta shoh 100 herë, ta shohim edhe një herë si thot Oteze. Sa herë që unë shkoj që ta takoj, ai jeton në Durrës, sa herë që shkoj ta takoj jam gjithmonë patjetër me motor dhe kur unë afrohem me këtë skafandrën e ka frikë, nuk e di se si duket si robot ose diçka dhe thot do ta lësh aty lart që unë pastaj ta takoj. Dhe ka shumë qejf kur unë hipi në motor, më merr në telefon kur është me mamin e vet, me motrën time. Dhe kërkon që të di nëse jam me motor, do patjetër ta shoh, ata shoh edhe unë, do ta shoh motorin e ka, kur loz me lodrat e veta me makinat dhe me motorrat, ai është zgjidh motorin dhe është duke bërë gara me tezën. Por ka frikë që ti hip motorit dhe motorit ti nuk i ka hipur as për një foto akoma. Po ja, se do e mësoj tezë, ja, vash avash, sa të gjithë pak edhe tezë është aty. Kështu që besoj që i kanë gjar pak mamit të vet, që është pak frikacake, nuk e ka shumë çet. Po jo të gjithë në shpitali tani si ty o Eva, më vjen keq. Jo të gjithë. Kemi balanca energjishe dhe dashurie, duart rokite shumë për nipin që kishte emri. Faleminderit. Elgjit. Elgjit. Të paçi me jetë. Faleminderit. Tani u emocionuam.
u knaqëm, mund ta tradhtosh ti motorin? Ka momente që ke thënë Ermal do e lë, si ka qenë kjo marrëdhënie simbolike mes dashurisë dhe urrejtjes apo nuk ekziston? Akoma nuk kam filluar, nuk arritur momenti që të kem një stepje apo një dëshirë për ta. Apo një mendim dyshues që nuk më duhet motori, madje edhe për rrugë të gjata, edhe deri më sot çfarë rrugë të gjatë kemi marr përsipër me motor si distancë, Tiranë sa kemi shkuar? Prishtinë, Tiranë, Prishtinë vetëm me motorin. Porç, po, në maratonin e Prishtinës. Agjencia Ermali, nëse duhet motor, ndërmjetësim, Tiranë-Prishtinë e bëj me Evën. Jam një pilot e sigurt, do ta themi. Shtu që... Ka një dëgjësim në rrugë, ti si e shikon, se më përqeju që ti the që duhet jemi ne të nërgjeshëm, ata që janë në motor, po si janë ata që janë me makina, ata që janë me motor paralel, ka një frikë për mos respektim të njëri tjetrit? Në këndvështrimin tim ka një avantazh motori që makina nuk e ka, se fokusi është vetëm rruga, nuk ke telefon, nuk ke shpërqendrime të tjera dhe je aty për thjesht për t'i dhënë motorit edhe përveç se e shijon, je edhe më sigur, ndërsa në makinë përgjithsisht ka një shpërqendrim ose një bisedë me dikë ose një të ndryshme sociale. Një prezencë e njerëzve të tjerë nuk të mbaste ta humbet pak fokusin. Nuk është se mund të them se është 100% e sigurt që të jesh me motor dhe rrugët e gjata, sepse manovrimet e paparashikuara, por prap nuk është as ai rreziku mit që ekziston. Infrastrukturën e kemi rregulluar, ka rrugë që thua Ermal o Zot andej mos i bijem apo ka permisime të rrugëve të Shqipërisë. Zgjedhim çfarë motori duhet të marrim. Nëse është për qytet, ka motora qyteti, pastaj për rrugë të gjata ose për rrugë malore, ka motora sportive, të cilët janë shumë përshtatshëm dhe shumë të shkëlqyer për rrugë malore. Tani e morëm motorin e bashkë. Na morën në sysh, pa edhe Ermali me Evën, edhe na u prish motori, ti ke filluar të dish hile, sekrete, të manovrushme deri në njohuritë tua, apo të kalën ndonjëherë në mes, në rrugë? Për shkak të asaj që përmendëm dhe pak më herët, të shërbimeve shumë të vazhdueshme. S'ka shanse. Deri tani nuk ka ndodhur, sepse jam përpjekur që t'ja kursej vetes këto sikletet e momentit të fundit. Gjithsesi, YouTube-i ndihmon në këto YouTube-i bën vet. Nëse një shoqje të do fort, duhet të bëj një çantë durat apo një aksesor shtesë për motorin tënd? Nëse një shoqje më do fort, mund të më pyesni se çfarë ngjyre dua skafandrën tjetër. Na griu nga lekët me pas shoqe. Të falenderoj shumë që ishe në program. Na dhuroj momente shumë të bukura. Falenderoj shumë. Të uroj eksperienca sa më fantastike. Jam i bindur në kujdes maksimal se ndjeva sigurin tënde. Me motor, me shumë dashuri dhe mbi të gjitha, me shumë përgjësi. Rikthehemi pas pak tek Diela jonë.